Qarkullimi i tokës rreth diellit. Krahas lëvizjes rreth boshtit të vet, toka lëviz edhe rreth diellit, duke përshkruar një rrugë në formë elipsi rreth 900 milion kilometër, që quhet orbit. Shpejtësia e lëvizjes së tokës në orbit është 30 km në sekundë. Qarkullimin e plot për rreth diellit, planeti ynë e kryen për 365 ditë net e 6 orë. Kjo periudhë kohe është quajtur vit. Për arsye praktike, koha e zgjatjes së vitit është caktuar 365 ditë net. Një herë në 4 vjet, viti zgjat 366 ditë net. Një jetë ndryshe si viti i brisht. Gjatë lëvizjes së tokës rreth diellit, boshti i saj qëndron i pjerrët në lidhje me rrafshin e orbitës. Kjo pjerësi ruan të njëjtin drejtim në çdo pikë të rrugës që përshkon toka rreth diellit. Pra, gjatë tër vitit, boshti i tokës qëndron vazhdimisht paralel me vetvete. Shkaku kryesor i formimit të stinëve të vitit, pranvera, vera, vjeshta dhe dimri, është se gjatë qarkullimit të tokës për rreth diellit, pjerësia e boshtit të saj ndaj rrafshit të orbitës nuk ndryshon. Ky është gjithashtu shkaku kryesor që dita dhe nata kanë kohëzgjatje jo të njëjtë gjatë stinëve në vendet të caktuara të hemisferës veriore dhe asaj jugore. Në çdo stinë, toka qëndron në pozicione të ndryshme ndaj diellit, rrezet e të cilit ndriçojnë dhe ngrojnë më shumë herë hemisferën veriore dhe herë hemisferën jugore. 21 mars dhe 23 shtator në gjuhën astronomike quhen ekuinokse, ndërsa 22 qershori dhe 22 dhjetori quhen solstice. Pikërisht në këto data kemi dhe fillimin e katër stinëve të vitit. Në 21 mars kemi fillimin e stinës së pranverës. 22 qershor fillon stina e verës. Në 23 shtator fillon stina e vjeshtës dhe në 22 dhjetor kemi fillimin e stinës së dimrit. 21 mars dhe 23 shtatori njihen se rrezet e diellit bien pingull mbi ekuator, duke i ndriçuar dhe ngrohur një lloj të dyja hemisferat. Në këto data, dita dhe nata kanë kohëzgjatje të njëjtë në të gjitha vendet e hemisferave veriore dhe jugore.